kur nuk jam rrok me asnjë trener në historinë tim. S'ka pas raste. Kur. Okej. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. Qysh bre, e ke nxjerr djalin e ke qenë me lojt me juniora. Fort me hatri. un mendoj se me i verën kemi bërë më të mirën të mundshme dhe jam i sigur që çdo gjë që kemi bërë, Ilveri ka përballu në mënyrë profesionale dhe mendoj se kemi shumë hise në rrugtimin e Ilverit, mu për shkak që këtyne lëvizjeve që kemi bërë. Kemi ndërtu një karakter të hatashëm, kemi ndërtu një djalosh të disiplinum, kemi ndërtu një djalosh që veç është lider kudo që paraqitet, kemi ndërtu një djalë të disiplinum, kemi ndërtu një futbolist i cili sakt din çka dëshiron dhe ku dëshiron me shku. Kur e ke pa për herë të parë, kur të kanë thonë që e kemi lojtarin më të mirë në 16 vjeçare dhe s'ke besu, qështë e shihje? A të besohej? Jo, në ndeshën e parë, drejtori i klubit Nadir Haxhi Musa, po edhe kryetari i klubit, kur kemi bisedu, e kanë përmend emrin, sidomos drejtori Nadir Haxhi Musa, thoshte që është një djalë shumë i mirë, shumë me perspektivë, dhe në ndeshën e parë patëm lojtar mangun mes fushë, dhe më njerë në ndeshën e parë futëm në lojë, kurse ndeshën e parë duhet të fitohen gjithësësi. Do më thonë, pa asë një stërvitje, nuk isha të bërë stërvitje me ekipin. Dhe Ilveri patë shumë ngarkes në atë ndeshje pashë që është i disciplinum, në brapon të shumë, u angazhu shumë, po kishte shumë ngarkes, ishte shqitje kjarë që djali duhet edhe pakës të fitoj një përvoj me përbërje të parë. Dhe po mendoj që ai e ka kuptu shumë kjarë që ka dëshirojmë na, dhe pastaj ka stërvit me neve, po ka zhvillu disa ndeshje me junior, dhe gjatë kësaj kohë u vrejt shumë që para se gjithësh djali me moshën që ka pas karakter. Është interesant të futbolistët tanë pjesë ndërmu se futbolistëve që janë me shumë talent, kur i bushin 30 vjetë, thojnë arti kisha ta 18. Ilveri ka pas 15, po sikur se me i pas 20, kështu ka mendu. Do më thonë, pjekunia ka qenë në nivel kulminant. Që do më thonë, ana e pjekuris, ana psikologjika shumë e rëndësishme, pavarësisht talent. Ajo është vendimtare. Në këtë moment, mendoj që futbolistët të cilët kanë ide se ku dëshiron me shku, sepse rruga e karrierës duhet të trasohet dhe ëndrat duhet të ndjeket. Ilveri është shembull tipik se si ndjeket ëndra dhe si ajo rrugë trasohet me shumë punë, me shumë djesë, me shumë sinqeritet. Ilveri është interesant, kudo që paraqitet në grup, grupi e pranon. Menjëherë e pranoi si lider brenda grupit. Ilveri edhe si fëmijë, kur është dhënë rasti me diskutu në lojë për kundërshtarin, gjithmonë ka qenë i qartë se çka dëshiron dhe ku dëshiron më shku. E ka njohë kundërshtarin, çdo gjë ka qenë në nivel më të lartë mundshëm. Është vështirë të na në Ligën e Kosovës nga njëherë kur në ato seanca psikologjike që trenerët i bëjnë, është shumë vështirë me i bindë lojtarët apo me të bindë lojtarët. Ilveri nuk ka pas asnjë problem. Për atë arsye, Ilveri, kudo që ka shku, nuk e ka prit vendi i gatshëm në ekip. Të gjitha i ka arrit me punë, me djesë, me disiplinë dhe me karakter. Faleminderit shumë për këto fjalë, profesor. Si e ke pa në kampionatin evropian, si ishte paraqitja Ilverit në prizmin tënd? Edhe kur luajnë këta lojtarë që në një kohë i ke pas në ekip, a i këqen pak me një sy ma tjetër? O kritika, bë. Ka prap kritika. Me Ilverin diskutojmë edhe para ndeshjeve, edhe para kampionatit, jemi taku dhe unë fati i keq për Ilverin edhe për Shqiprin që ka ra në grupë më të shtirë, sepse po të ishte në ndonjë grupë më tjetë, Ilverin të kalon të shumë ma mirë, por për kundër kësaj, kemi diskutu me Ilverin dhe kemi thonë tash sinimi Ilverit është në peshqen evropiane, ku jonë Bayern, Real Madrid, Manchester City, shumë e ratë. Kjo është sinimi, tash
kujtimi ende nuk dihet, unë besoj që Ilveri nuk është dorzu, por fakti ka qenë i tillë që Shqipëria ka qenë në grupin e vdekjes dhe ky grup i vdekjes ka pas nuk ka lënë mundësi që Shqipëria shkojë në tetën e finales dhe po mendoj që aty Ilveri i shpa edhe më shumë. Sidoqët jetë është mesin e 16 futbolistëve që ka vrapu mas shumëti, mesin e 16 futbolistëve që ka gabu mas fakti, që ka pas shumë pasime të sakta. Ilveri, e një gjohet e Hollandin, më thëtë, për shambull, nuk e të pranë me top në fazën e sulmit. Ilveri të gjitha i banë, edhe në sulm, edhe në mbrojtje. Ilveri është lojtari kompletu, vetëm se një është një punë që në për ekipin Kulun, Ilveri në për ekipin kërkohet shumë punë maksimale, shumë ngarkes, shumë angazhim. Ju dini ata, në Spanjë është Rodri, në Francë është N'Golo Kanté dhe Kroos në Gjermani. Këto e në vende kyqe që jepin lojtarëve me shumë përvojë, me shumë ndeshën kom në arenën ndërkombëtare. Ilveri të ndeshën ndërkombëtare fati ka dashtë ende nuk i ka nuk u për shembull në ligën e kampionëve, po ti kishte edhe ato, Ilveri sigurisht se në këtë kampionat do të ishte në transferet edhe në lupën e menaxherëve për klubet më të mëdha evropiane.